Falënderimet kul morë qofshin për Allahun Azza wa Xal, atë falenderojmë, vetëm prej tij ndihmë, falje, rahmet dhe bereqet kërkojmë. Përshëndetjet tona ja dedikojmë shëmbëlltyrës së Ometit, ja dedikojmë atij që një pjesë të sakrificës tonë në jetën e kësaj bote, një pjesë të njohurive tona në jetën e kësaj bote, një pjesë të ndjesive tona në jetën e kësaj bote i ndërlidhim me atë person. Aja ka emrin Muhammed ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Andaj jo rastësisht lidhja jonë me këtë person na ka bërë edhe që ne të organizojmë ligjërata në shërbim të njoftimit më të thellë për jetën e tij, veprën e tij, për ndikimin e tij, për mendimet e tij, për ndjesitë e tij, por gjithsesi edhe formën fizike të trupit e tij. Andaj të ndruar vëllezër, pas një pushimi kemi mbetur tek ligjërata e fundit e të shtunave, duke biseduar për hijxhretin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medinë. 13 vite në Mekë, pasi që u shpall pejgamberi Allahut, duke thirrur në besimin e vërtet, duke u përsekutuar, duke u maltretuar, 13 vite të ndruar vëllezër, duke ju vrarë shokët për shkak thirrjes la ilaha illallah, sa prej shahidave dhe dëshmorëve, sa prej maltretimeve, sa prej njerëzve kanë rënë në peshën e tyre për shkak se s'kan pas çka me hëngër dhe me pi, vetëm se thërën e fjallën la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Andaj të ndruar vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke i bërë disa tentime në mënyrë që t'i binte parin kurejshite se kjo fej është feja vërtet, se kjo din meriton që të pasohet, nuk pati sukses. Por pati sukses në shtimin e numërit të pasuzve të ti. Andaj të ndrua dhezër, mori rrugën pas udhtimit që e kishte, që urdhëroi muslimanët të udhëtonin në Abisini, pastaj erdhi puna që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ta bënte një hijret të dytë, një migrim të dytë të muslimanëve, e që do të jetë Medinja e ndritshme e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pas gjithë tentimeve për ta zënë pejgamberin alaihi wasallam të gjallë gjatë udhëtimit për Medinë dhe dështimeve të tyre, të ndëruar vëllezër, pejgamberi alaihi wasallam rrinë në Medinë, pritet mirë, atje ndërton Mesxhid Quban. Dhe atje të ndërua vëllëzër i bën tri gjera madhështore, që pastaj do të ndikoj që Muhammed a.s. të quhet jo vetëm pejgamber, po edhe lider shtetëror. Pejgamber a.s. kur hynë në Medinë, i ka synim tri gjera, ndërtimin e xhamis, vëllazërimin mes ensarve dhe muhaxhirve, pra ensarët ishin banor të Medinës, muhaxhirët ishin banor të Mekës, që kishin shkuar në Medinë pa pasuri, pa shtëpi, pa asgjë, aste ishan trup. Andaj e bëri vlazrimin me sensarve dhe muhaxhirve në mënyrë që të forcohen ma shumë muslimanet, në mënyrë që muslimanet të ndajnë diçka prej humanizmit tyre për ata që nuk kanë. Dhe pika e tretë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e bëri në Medinë si strategji taktike ishte të ndruar vëllezër, përveç ndërtimit të xhamis, vlazrimit të muslimanve, e formuloi kushtetutën e parë të njohur për njerëzimin që i rregullon raportet mes feve brenda një shteti, që i rregullon raportet mes popujve, pra marrëdhënie ndërkombëtare. Andaj kjo kushtetutë që ndryshe quhet edhe Karta e Medinës, sot studiohet edhe në universitetet më prestigjioze siç është Harvardi e disa të tjera. Andaj të nderuar vëllezër, muslimanët kanë merita të mëdha edhe në formulimin e sistemeve njerëzore. Ndonëse pejgamberi e sram nuk flet nga hamendja e ti, por flet nga ajo që Allahu Azza wa Xal ja ka shpall. Të ndëruar xhamatli, pasi që e formon shtetin islam Muhammed a.s. e zgjeron territorin e ndikimit të ti, dhe e presin me një pritje madhështore ensarët e Medinës, Ebu Sufjani në njerën anë në Mekke ishte tregtari i njohur, ishte prej Paris Kurejshite, kishte ndikim të fuqishëm. Ai të ndrua vëllezër gjithë pasurinë që e kishin lënë muslimanët në Mekke, që joa kishin uzurpuar Kurejshitet muslimanëve në Mekke, i të bën një ditë.
e formon një karavan të mall me mallra tregtare dhe e dërgon vendos që ta dërgojë në Sham, sepse tregtia e arabëve në atë kohë bëhej në Sham më shumë. Dhe i grumbullon të gjitha mallrat e muslimanëve të ndruar vëllezër dhe e përgatit karavanin e madh dhe udhëton fillon që të udhëtoj drejt Shamit. Të ndruar xhamatli, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dëgjon përmes informatorëve të tij se karavani e Abu Sufjanit është nisur për në Sham për të bërë tregti me mallrat e muslimanëve. Dhe pejgamberi alayhissalam dërgon disa persona në mënyrë që të marrin vesh sa është vërtet ky lajm apo nuk është i vërtet. Dhe i dërgon dy persona dhe ata të nderuar vëllezër i ja konfirmojnë pejgamberit alayhi salatu wassalam se ky lajm është i vërtet. Së pari shkon Bes ibn Amr dhe e merr vesh që karavani i Abu Sufjanit është nisur, vije te pejgamberi sallam dhe lajmëron se të gjitha mallrat tona janë me karavanin e Abu Sufjanit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam të nderuar vëllezër konsultohet me shokët e tij. Dhe nuk ju thot që të dalin dhe ta marrin karavanin. Dhe nuk ju thot të ndëruar vëllezër që të dalin dhe të luftojnë Kurayshit të Mekës. Por ju thot dilni dhe pritni ato. Dilni dhe pritni karavanin e Ebu Sufjanit. Dhe këta dalin të ndëruar vëllezër për ta pritur karavanin e Ebu Sufjanit. Mirë po Ebu Sufjani përmes informatorëve të tij që kishte dhe me vejt i kishtë dikon rrëth 34 luftetar. Me vejt i kishtë 34 luftetar që e mbrunin dhe siguronin karavanin e ti. Dhe të nëruar vëzër e merë vesh që Muhamedi ka dëgjuar për nisjen ka Shami dhe a i bënd dy pika dhe dy taktika strategjike. E para të nëruar vëzër, Ebu Sufjani e ndron kahjen prej udhës dhe rrugës shkretinore e shëndrën në udhën e bregut të detit. E para, dhe e dyta të ndëruar vëllezër, e dërgon një lajmëtar në mënyrë të shpejt, si që kishtë emnin Dëmdëm ibn Amr el Ghifari, për t'i treguar Paris Kurejshite, se karavane e Abu Sufjanit të shkëthyër dhe Muhammed al-Islam i ka dal në prit. Kure dëgjojnë Kurejshitet e Mekës, këtë imbulën zilija e madhe, ingritet gjelozia dhe inati se Muhamedi ka dal dhe ju ka rezistuar atyre. Dhe të ndrua vëzër ishin në polemik. Disa thënë nuk duam luft, nuk ka nevoj, pasi që është siguruar karavani, nuk ka nevoj që të kemi luft me Muhamedin. Por, aty ishin prezent paria kërë ishit e Mekës kërësort, elita, si që ishte Ebu Gjehli, si që ishte Utbe ibn Ebi Rebija, si që ishte Umeje bin Khalef. Pra të gjithë këto koka të Kurejshitve të ndëruar vëllezër që ishin koka të kufrit, ata thanë se ne duhet të dalim që ta luftoj Muhamedin. Në qovë se e marrin vesh kabilet arabe, se Muhamedin a ka dal në prit dhe ne jemi dërzuar, vaj halli për neve, ku do të mbet krenaria e jonë për balë kabileve arabe. Andaj, ata të ndëruar vëllezër nuk i la krenaria e tyre, nacionalizmi i tepruar i tyre që mos ta vazhdojnë këtë luftë, por ata e vazhduan me plot entuziazëm. Edhe e dyta ishte qëllimi që ta zgjësojnë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Andaj ata të ndëruar vëllezër përgatiten një ushtri të madhe. Ku kishte numër të madh të ushtarëve, kishte numër të madh të deveve, të kuajve kështu me radhë. Dhe të ndëruar vëzër jam synë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam për të takuar një pik që quhet Bedër dhe për të balafaquar për herë të parë në mënyrë frontale me Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Andaj ky balafaqim të ndëruar vëzër nuk ishte thjesht balafaqim lufte, ishte balafaqimës imanit edhe kufrit. Ishte ballafaqim mes të vërtetës edhe të kotës. Ishte ballafaqim mes shtypjes së të dobëtve dhe krenarisë së të fortëve. Andaj pejgamberi alayhissalam para se ta niste këtë luftë u konsultua me shokët e tij. Sepse Allahu tha: "Washawirhum fil amr." Muhammed,
ti konsultoho me shokët e tu për çështjet e kësaj bote. Kurse për çështjet fetare, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pasur Allahun azza wa jall. Andaj, a ju konsultua ata fillojnë këtë luftë apo mos ta fillojnë? Por të ndruar vëllezër, kishte shok rreth vetes dhe një pjesë e muslimanëve than nuk duam luftë, sepse e dinin fuqinë e madhe që e kishte paria kurajshite. E dinin fuqinë e tyre, ata kishin jetuar me ta. Ata kishin ngrënë ushqim me parin kurajshite dhe e dinin se sa janë të fortë materialisht dhe ushtarakisht. Andaj një pjesë than që nuk duam luftë, sepse do të humbim. Kurse një pjesë tjetër të ndruar vëllezër në mënyrë briljante e i dhan vullnet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që ta nisin luftën. Andaj siç ishte Miqdad ibn Aswad dhe Saad ibn Muadh shfaqën një entuziazëm të papar për ta nisur luftën dhe than ja Rasulullah. Filloje këtë luftë sepse ne do të jemi me ty dhe në qovë se do të mbytemi, ne do të mbytemi para teje. Sepse Allah neve do të nëndimoj me lejen e Allahut Subhanehu ve Teala. Dhe pejgamberi sa më kur i dëgjoj këto fjallë entuziaste për i tyre, atër murri vendim që të dalin në Bedër. Lufta e Bedrit të ndruar vëllezër, është njëra prej ngjarjeve më të mëdha historike në dinin Islam. Është njëra prej ngjarjeve të cilat na bëjnë krenar, sepse kemi triumfuar në këtë luftë. Është një ngjarje të ndruar vëllezër e cila ka ndodhur me 17 Ramazan në vitin e dytë të Hijrëtit në Medinë. Ka ndodhur të ndëruar vëllezër pra në Ramazan në një pjesë 150 kilometra pra larg Medinës, në jug të Medinës ishte ky vend. Është quajtur Bedër për disa arsye. E para thonë dietarë, sepse aty ekzistonin disa puse që ju e kanë pasur emërtimin aty vendit ku ishin ato puse e kishte Bedër. Andaj u quishin puset e Bedrit dhe takimi i ushtarve për të ballafaquar me kurajshitët e ushtarve musliman, atëherë e shfaqi këtë emërtim që quhet lufta e Bedrit. Versioni i dytë që thonë dietarët islam është se pronari aty vendit që ishin puset e kishte pas emrin Bedër. Andaj edhe u emërtua lufta e Bedrit në emën të pronarit të asaj, të aty vendit dhe të asaj toke. Sido që tjetë, ne mendojmë që ma sakt është emërtuar Bedër për shkak të puseve të cilat kanë qenë prezente në atë vend. Të ndëruar vëllezër, shkaku i kësaj lufte pra është dalja e karavanit e Ebu Sufjanit për të tregtuar në Sham me madhërat e muslimanëve. Dhe këtë luftë nuk është shkak se pejgamberi e Islam ka dashur që të luftante. Por kur dëgjoj të ndëruar vëllezër se paria Kurishit do ta luftoj, atëherë morë konsultime prej sahabëve dhe dolën në luftë. Dhe kështu të ndëruar vëllezër, Allahu Azza wa Jall këtë luftë e emërtoi me disa emërtime në Kur'an. E para, Allahu Subhanehu ve Teala e emërtoi në Kur'an me emrin Bedër. Duke thënë: "Estaizu billahi bismillah, wa laqad nasarakumullahu bi Bedrin wa antum adilla." Juve Allahu ju ndihmoi në Bedër kur ju ishit të dobët dhe pak. E ka quajtur pra Bedër në Kur'an. E dyta, e ka quajtur Jaumul Furqan. Këtë luftë e ka quajtur Jaumul Furqan, dita e dallimit mes atij që beson dhe atij që mohon. Dita e dallimit mes kufrit dhe imanit. Dita e dallimit mes atyre të cilët e dojnë xhenetin dhe atyre të cilët e dojnë xhehenamin Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall e ka quajtur edhe me një emërtim të tretë, që quhet Jaumul Furqan, Jaumul Taqal Jam'an. Dita e tubimit, dita e takimit të dy ushtrive, muslimane dhe asaj, politeiste kurajshite. Andaj të ndëruar vëllezër, pra, në njërën anë del ushtria muslimane, në anën tjetër vjen ushtria kurajshite. Pejgamberi e Islam ju thëtë që të pozicionohen në një pjesë të luginës lartë. Por njëri prej shokëve të Muhammed e Islam që kështë emrin Khabab ibn Mundhir, i thëtë, ja Rasulullah, kjo ide që ti na jape, a është prej Allahut si shpallje, apo është taktike jotja, është strategjie jotja? Ta jo, lufta, tha është ide, taktik dhe strategji.
Lufta është ide taktik dhe strategji. Tha në qovë se është kështu, ja Rasulullah tha, ma mirë për neve është me shku, me imbulu me gurë disa prej pusëve të bedrit, dhe me bon një kanal i cili na vjen uji deri tek pusët tona. Që në momentin kur ne, në momentin kur ne të ndruar vëllezër të takohemi me ushtrin kurejshite, atëherë ne të kemi uji ata, nuk ka unë uji. E ne e dim shumë mirë që në ato kohra mungesa e ujit për një ushtri ka qenë shkatrim. Sepse kafshët kanë pasur nevojë për ujë, dhe gjithashtu edhe ushtarët kanë pasur nevojë për ujë që të fuqizohen. Andaj të ndrua vëllezër, mungesa e ujit normalisht që e dobson një ushtri. Dhe kjo ide ishte mjaft e bukur dhe mirë dhe pejgamberi sa më mori idenë e Khababit, Khabab ibn Mundhir. Dhe të ndrua vëllezër, bëri pejgamberi sa më ashtu siç i tha Khababi. Dhe u pozicionuan muslimanët. Numri i muslimanëve të ndëruar vëllezër në këtë luftë ka diskutime në mesin e dietarëve. Një pjesë e dietarëve mendojnë që numri i muslimanëve ishte 300, siç transmeton Imam Buhariu. Një pjesë tjetër e dietarëve mendojnë se numri i muslimanëve ishte 319, siç transmeton Imam Muslimi. E disa të tjerë mendojnë se ishte 314. Por mendimi më i njohur në historinë islame, mendimi më i sakt, është rivajeti i Ibni Hishamit, historian i njohur i islamit, i cili të ndërua dhe zërmendon se numri ka variuar prej 310 deri në 315 ushtarë. Dhe numri më i përmendur është mes këtyre dyjave, që është numri 314 ushtarë nga paria e muslimanve, nga ushtria muslimanve. Si pas Ibn Ishakut, i kishin muslimanet në posedim dy kuaj, sepse ishte fillimi i ndërtimit të shtetit, ishte fillimi i ndërtimit të ushtrisë muslimane, nuk ishin asgjë me vete. Dy kuaj të ndëruar vëllezër dhe i kishin 70 deve. Kurse numri i paris kurejshite dhe i ushtarëve politeist ishte shumë më i madh. Ata të ndëruar vëllezër e kishin parafërsisht 1000 ushtarë. Numri i deveve të tyre nuk dihej sepse ishte aq i madh saqë nuk numërohej. I kishin 200 kuaj, 2 kuaj me 200. 2 kuaj me 200. Kishin shumë ushtarë. Sa i përket numrit të ushtarëve, 1000, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dërgon 2 persona për të marrë vesh për numrin e ushtarëve të armikut, si spion. Dhe të ndrua vëllezër, ata bën kinë se nuk janë ushtarë dhe i thonë, çka po bëni këto? Takohen me ushtrinë e kurejshëve. I thonë, jemi këtu duke pritë me luftu pejgamberin Muhammedin a.s. I thëtë, sa deve i keni, sa deve i therni gjdo natë për ushtarë të juaj, tha i therim 9 ose 10 deve për 100 ushtarë. Për gjdo natë, i therim 9 deve ose 10 deve për 100 ushtarë. Një deve i ushen 100 ushtarë. Në qovë se therën 9 deve ose 10 deve, dhe një deve i ushqen 100 ushtari vjen 1900 nëse janë 9 deve, 1000 nëse janë 10 deve. Andaj në basë kësaj strategjie, ata matematikore, ata e kuptuan që numri ushtarëve varion prej 900 deri 1000 deri 1000 ushtarë. Dhe kështu ishte. Numri tyre ishte 1000 ushtarë. Andaj të ndrua vëllezër, Muhammed Ali Sram i cakton komandantat e kësaj lufte. Lufte njohur në mesin e muslimanve. Ai të ndruar vëllezër e cakton për komandant Musab ibn Umeirin. Dhe ushtrinë ndan në dy qeta, qeta muhaxhirëve të Mekës dhe qeta muhaxhirëve e ansarëve të Medinës. Sa i përket qetës së muhaxhirëve të Mekës e ban pres Ali ibn Abi Talib. Kurse tek qeta e ansarëve bëhet pres dhe komandant Saad ibn Muadhi. Kush ishte Saad ibn Muadhi? Ai që nxiti më shumë ti Muhammed Aleyhissalam që të dalin në luftë në Bedër me kurejshitet e Mekës. Kështu të ndërua vëllezër, fillon betejë mes muslimanëve dhe kurejshitëve. Së pari kemi një ballafaçim të kokave, sepse të ndërua vëllezër ka qenë adet i luftrave të mëhershme, për ta matur fuqinë e palëve, kanë dalur njerëzit më të fortë të atyre ushtrive për të ballafaçuar. Dhe në momentin që e ka mundur njëra tjetrën, atëherë ka futur frikë tek armiku që të distancohet prej lufte.
dhe këtu dalin në ballafaçim 3-3. Del Hamza me Shejben, Hamza nga muslimanët, Shejben nga politeistët, del Aliu radiallahu anhu nga muslimanët dhe El Walid nga kurejshetet, dhe del Utbe ibnje bir Rebija të ndëruar vlëzër, dhe del më falni Ubejde me Utbe ibnje bir Rebija, Hamza me Shejben dhe Aliu me Walidin. Dhe këtu të ndëruar vlëzër, muslimanët i triumfojnë kurejshetet e Mekës. Dhe pas kësaj, fillon lufta e madhe. Para se të filloj lufta të ndëruar. Para se të filloj lufta. Pejgamberi alayhis salam në natën e gjumas lutej, o Allah më ndihmon në këtë luftë. O Allah, ata po vinë që ta sulmojnë fejnë tanë dhe pejgamberin tanë. O Allah, mos ju le hapsirë për me mbizotru mbi muslimanët. Dhe Abu Bekri ishte afër aty të ndëruar vëllezër dhe i japte sepse shehte se Muhamedi alayhis salam brengosej shumë dhe i thonte ja Rasulullah, pa dyshim që ndihma Allahut do të na vije dhe ne do të triumfojmë ndaj politeistëve. Pejgamberi alayhis salam të ndëruar vëllezër kishte një motivacion shtesë sepse Allahu e frymzoi se ata do ta fitojnë luftën. Allahu e frymzoi duke i thënë në ajeteve kuranore dhe kur Allahu do t'ju besatë juve dhe kur Allahu do t'ju premtë juve se njëna prej dy grupeve ka me qenë e juja, ju keni me triumfu ndaj saj. Cilat janë dy grupet? Ose keni me triumfu ndaj karavanit e Ebu Sufjanit, që nuk ishte triumf, sepse Ebu Sufjanit u kthye, ose do triumfoni në vetë. Pra Allahu i premtojnë Kur'an, duke a shpallur ajetin, që ju keni me fitu njënën prej grupeve. Keni me fitu në balafeqe me njënën prej grupeve. Dhe pejgamberi selam doli të ndëruar vëllezër dhe sipas transmetimeve dhe ajeteve kuranore aty kanë prezantuar 1000 melaçe të cilat i kanë ndihmuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në atë luftë dhe Allah azza wa jalla tha dhe ne do të ndihmojmë ty me 1000 bi alf min al malaikati murdifin, do të ndihmojmë ty me 1000 melaçe që vijnë grupe grupe për të ndihmuar ty. Dhe kështu të ndëruar vëllezër ballafaqohen muslimanët me politeistët, deri sa përfundon lufta dhe numri i muslimanëve të vrarë në atë betejë ishte gjithsej 14 persona. Ishin 6 prej muhaxhirëve të Mekës e 8 prej ansarëve të Medinës. Kurse numri i ushtrisë së nderuar vëllezërve të mushrikëve të vrarë të Mekës ishte shumë i madh. Spari në atë luftë vrajtën elita e mushrikëve të Mekës. U vra Ebu Xheheli, u vra Utbe ibni Ebi Rebija, u vra të ndrua vëzër Welidi, u vra Umeje bin Khalef, e shumë e shumë të tjerë. Pastaj numri atyre që u vra nishte 70 si ushtar, dhe 70 u zunë rëtë. Dhe kështu të ndrua vëzër, muslimanët triumfuan në këtë betejë. Për të thyër moralin e armeqve, për të thyër moralin e mushrikve të Mekës. Pastaj të ndëruar vëllezër, mushrikët e Mekës u kthyen të dëshpëruar, duke vajtuar për humbjen në këtë luftë, dhe muslimanët i zunë rëpë 70 persona. U diskutua çka do të bëhet me këta 70 persona të zënë rëpë. Një Omeri radiallahu anhu e dha mendimin që ata duhet të vriten, sepse ata na kanë luftuar, na kanë përsekutuar, ata duhet të vriten. Mendimi e Bubekrit ishte më zbuts. Ai tha, mund t'i e marrën ndonjë para, si këmbim, sepse duhet të forcohemi materialisht, dhe ata që s'kanë mundësi t'i mësojnë 10 musliman mësim besim. Një rap, i mësën 10 musliman mësim besim. Për ta treguar rolin e lartë të arsimit. Dhe kështu vendos pejgamberi alayhis salam, pra të ndrua vëllezër, ata i lirën, disa rob i lirën, disa të tjerë i urdhëron që të mësojnë muslimanët mësim besim, ata që janë vrarë, ata i hudh tek puset e Bedrit. Muhamedi alayhis salam qëndroi 3 ditë në Bedër, 3 ditë. Dhe pastaj i vorrosi muslimanët dhe i vorrosi një pjesë të atyre që ishin nga kurejshetet e Mekës, por pjesa më e madhe dërmuese u hadhen të ndëruar vëllezër. Pas kësaj të ndëruar, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam triumfon në këtë luftë dhe kishte strategji të madhe, sepse u konsultua, nuk qëndroi vetëm në mendimin e tij,
dhe si rrjedhoi e konsultimit, atëherë edhe erdhen rezultatet. Njëra prej ngjarjeve që është interesante që është mirë që ceket këtë luftë, pejgamberi selam të ndrua vëzër gjatë renditjes së komandës, gjatë renditjes së ushtarëve. Kishte dalur në kolonën e ushtarëve, kishte dalur përpara një djalë që kishte emrin Sawad bin Ghazia. E kishte prish rënin e ushtarëve. Dhe pejgamberi selam me shkop ja ban këtë mrapa. Ai të ndrua vëzër i thotë, ja Rasulullah, më lëmënduve. I thot pejgamberi selam, nëse të lënduva, këthe ma hakon, merë shkupin. I thot, umë lënduve më barkë. Andaj, që atë izarin tanë, që atë këmishën tane, sepse më duhet me godit më barkë. Dhe qënë pejgamberi selam, dhe e merë edhe kapë për qafe. Edhe i thot, se bone këto? I thot, desha që funi jam me qenë për qafim e tyja Rasulullah, se nuk i dhjetë këtë luft, ka mundësi edhe vdes, bide shmurë edhe, takuhe me Allahun Azza wa Jalla. Dhe kjo ishte dashuria për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe kështu përfundon lufta e madhe e Bedrit me triumf ndaj muslimanëve. Të nderuar xhamati, cilat janë dobit dhe mësimet që nxjerrën nga lufta e Bedrit? E para. Muslimanët nuk e duan luftën. Por muslimanët u detyruan që ta fillojnë luftën e Bedrit për shkak të ardhjes së armikut për t'i sulmuar dhe për t'i vrarë ata. Sepse pejgamberi alayhis salam nuk deshë luftë. Pejgamberi sallallahu alayhi wasallam 13 vite në Mekë u përsekutua, u vran shokët e tij, nuk filloi luftën. Për të treguar se Islami nuk e do luftën. Islami është fije paqes. Por ja që pasi që erdhën armisht, atëherë njeriu kur t'i vjen armiku tek dera e ka obligim shariatik adhëtar që t'i dalë për zot vatanit edhe shtëpisë edhe pragut vet. E dyta të ndrua vëzër, pejgamberi alayhis salam na tregon që njëra prej armëve të forta të muslimanëve është konsultimi me tjerët. Nëse kemi ne diçka në jetën tonë që jemi të dyshim, që nuk jemi të sigurt ta bëjmë apo mos ta bëjmë, atëherë është mirë që të konsultohemi me ata që janë më të ditur. Fas'alu ahla dhikrin kuntum la ta'lamun. Allahu azza wa jalla ka thënë, dhe ju pyetni ata që janë të ditur për ata që nuk e dini. Pyetni ata që kanë përvojë për ata që ju nuk e dini. Sepse ndoshta përvoja dikujt ka mundësi me të orientu ty ka rruga e drejtë. Andaj Muhammed Al-Isra me fitoj luftën e Bedrit, sepse e dëgjoj këshillën e Ibn Mundhirit, i cili tha që ne do të shkojmë tek puset e Bedrit. Pejgamberi Al-Isra të ndrua vëzën në luftën e Hendekut. Pse triumfoj? Sepse e dëgjoj këshillën e Selman El-Farisiut që tha ne do të hapim ja Rasulullah një hendek të madhë, në mënyrë që ushtria armikët mos të depërtojnë nga ne. Dhe me të vërtetë ideja e tij ishte shkak që muslimanët të triumfojnë në luftën e Hendekut. Andaj të ndrua vëzë, pra konsultimi gjithmonë sjell dobi. Pastaj mbështetesh në Allahun dhe e merr njërën prej mendimeve. E treta, lejohet për kryetarin e muslimanëve. Lejohet për kryeministrin e muslimanëve. Që të ketë informator, që të ketë spion në thojza, në mënyrë që ta di gjendjen e sigurisë në atë vend. Në mënyrë që ta di sulmet që mund t'i kanoset ati vendin në aspektin e terroristave kështu më radh. Andaj pejgamberi selam i dërgoi dy informatorë në mënyrë që ta dinë se ku është duke ardhur ushtria e Ebu Sufjanit. Dhe padyshim që sot të gjitha shtetet i kanë informatorët e vet që quhet edhe inteligjenca shtetërore. Andaj të ndërruar vëzër, varësisht prej fuqive të mëdha, edhe janë edhe inteligjencat e furta. Nëse shtetit janë të dëpta, antër edhe inteligjenca atyre është, të dëpta. Kështu që, pra lejot të ketë informator për të mirë, por jo informator, që t'jemi të qartë, kemi spion të lavdruar, por kemi edhe spion të rathar. Spion i lavdruar është ai i cili punon për vatanin e vetë. Kurse spion të radhëtar të ndruar vëllezër, ai është ai që punon dhe spionon për këshillën. Ai që spionon për armikun, për ta rrëzuar vendin e vet, për të rrëzuar shokët e vet, për të rrëzuar shtetin e vet. Ky spion përkundrazi, Islami nuk e don dhe dietarët e Islam kanë thënë që spioni i cili tradhton muslimanët, ai edhe duhet të vritet. Dhe ne në luftën tonë të fundit e kemi pas një model të këtyre njerëzve të cilët të ndëruar vëllezër
edhe kanë prezentuar në masakrat e muslimanëve në Kosovë. Spion të armikut që kanë prezentuar në masakrat e muslimanëve në Kosovë. Andaj, pra, këta janë të urryer të kallahu zë u gjelë dhe nuk i dënë asë Allah dhe nuk i dujnë asë njerëzit. Prej përgjitimeve të luftës e Bedrit gjithashtu, është, jo çdo gjë që pejgamberi alayhi salam e thot nga çështjet e dunjas, patjetër është e saktë. Muhamedi alayhi salam kur të flet për fe, është 100% e saktë, sepse i shpallet nga Zoti. Por jo çdo gjë që ka dije Muhamedi alayhi salam çështjen e kësaj bote mundet me qenë e saktë si rrugë. Andaj pejgamberi alayhi salam ka thënë kështu: Unë jam më i mirë te Allahu dhe di më së miri për fen tonë. Fa, wa entum adra bi umuri dunyakum. Por ju dini ma mirë për qashtet e kësaj bote. Ma mirë dini se ma shumë erë një me to. Andaj kënë në këpëtë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju gjithëherë mundet me aqëllu në qashtet e kësaj bote. Por, elhamdulillah që konsulta me muslimanët i kanë dimuar që tjetë triumfues dhe të triumfojnë ndaj jo besimtarëve. Gjithashtu të ndërua dhe zë prej përfitimet të nxjerrur nga lufta e Bedrit dhe jam shumë, por ne do të mundohemi që të shkurtojmë, është muslimanët duhet që të mbështeten në Allahun Azza wa Jall. Edhe nëse janë të pak në numër, nuk është esenca me numrin e shumë. Esenca është me fuqinë e motivacionit që e ke për të luftu. Sa prej grupeve të vogla kanë dështu, i kanë dështu grupet e mëdha. Sa i përket numrit të ndërua vëllezër, ne kemi qenë pak në luftën tonë. Por motivacioni jonë ka qenë i ngurtë, ka qenë i fuqishëm. Që ta mbrojmë vendin tonë, andaj edhe kemi triumfuar. Edhe në luftën e Bedrit, ata ishin shumë më të pak në numër. Tre me një. Por motivacioni ishte i madh sepse ishte imani i sahabëve që i bëri të triumfojnë. Andaj nuk është esenca me numër, sa është esenca me guximin dhe motivacionin që ke për me luftuar. Kështu që të ndëruar vëllezër, pra mbështetja në Allahun, marrja e shkaqeve na sjell suksesin. Dhe e fundit të ndëruar vëllezër prej dobive është lufta e Bedrit më së miri na mëson konventën e parë njerëzore për të drejtat e njerëzve në luftë, për të drejtat e civilëve në luftë. Pejgamberi alayhis salam tha mos vrisni gra, mos vrisni fëmijë, mos shkatroni sinagoga dhe kisha, mos i vrisni liderët dhe krerët fetar të fejve të tjera, mos i vrisni ata të cilët nuk ju armitsojnë juve. Këto ishin rregullat e para. Pastaj të zënit të rob në luftë, pejgamberi alayhi salatu wassalam bëri rregullat të caktuara dhe në pjesë të tyre dhe i liroi të ndruar vëllezër. Andaj, para 1400 sa viteve, Muhamedi alayhis salam na e shpjegon konventën ndërkombëtare të drejtave të njeriu që mësojmë sot. Dhe të gjitha mediat, të gjithë njerëzit, të gjithë politikanët e proklamojnë se çdo shtet duhet të jetë edhe duhet të respektoj konventat ndërkombëtare të drejtave të njeriu, sidomos në luftë. A thua vallë të ndruar vëllezër sot në Palestinë, në Gaza, në kiblen e shajt të muslimanve, kibla e tretë e muslimanve shajt, po respektojnë këto konventa? A thua vallë, po ndikojnë të gjitha ato thirrjet, më thojza, për mbrojtjen e civilëve, po ndikojnë e Gaza sot? Apo po mbyten fëmijë pa faj, po masakrohen fëmijë, të ndëruar vëllezër, po gjymtohen fëmijë, po mbyten gra? Ka njerëz të cilët nuk i kanë mbetur as baba, as nana, as nuk i kanë mbetur vëllezër që ta varrosin. A është duke, shikojeni, Muhamedi alayhis salam, para 1400 sa viteve, e mbron fuqishëm të drejtat e njeriut edhe në luftë. Sot, në shekullin e 21, shumica e vendeve botërore heshtë ndaj gjenocidit që është duke ndodhë në Gaza. Heshtë ndaj vrasjes e fëmijëve, heshtë ndaj goditjeve të spitaleve, heshtë ndaj goditjeve të kishave ortodokse, që në qofë se kështë qenë pejgamberi sa me kështë ndaluar këtë gjë. Sepse tha para 1400 sa viteve, mos godit një sinagoga, mos godit një kisha. Sot, në shekullin e 21, nga ana jahudive dhe Izraelit goditen kisha ortodokse, goditen spitale ku kurohen njerëzit. Sa që sot Gaza kanë mbetur të ndëruar vëllezër edhe pa barna, kanë mbetur edhe pa trajtim mjekësor, që lusim Allah në zohë gjelë që Allahu ti ndimoj ati vendi dhe ati populli që të triumfojnë dhe i popullit zulumqar. Andaj, të ndëruar vëllezër,
pa dyshim që ndihma e Allahut do të vjen. Pa dyshim që muslimanët do të sprovohen dhe do të ketë humbje, por fundi është me muslimanët. E lusim Allah dhe këtë mas mirti në mësoj lufta e Bedrit. E lusim Allah në Zohu e Gjell që Allahut në mësoj që atë që e dim, ta mësojmë dhe tjetë të dobishme për neve. Ta mësojmë dhe tjetë të dobishme për neve. E lusim Allah në Zohu e Gjell që ta mësoj që atë që e mësojmë edhe ta praktikojmë. E lusim Allah në Subhanehu e Teala që Allah në Zohu e Gjell në i falë me kapët e tona. Allahut në mësoj që të rime një shëqëri që përfitojmë pe isaj e nuk na qenë në homnerë në jetën e kësaj bote. E lusim Allah që qysh na ka bashkun këtë vend, na bashkojnë Xhennetul Firdaus, deri në dersin tjetër të radhës, me tematikat e tjera për jetën e Muhammedit alayhis salam, ju lëmë në mbrojtjen dhe mbështetjen e Allahut azza wa jall. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.